Policia e shtetit thot se ka identifikuar autorin e tentativës së pjegmarrjes së një fëmije 2 vjeç ndodhur pak ditë më parë në një market në Tiranë. Sipas uniformave blu, ajo shtetësja me inicialet RB, 57 vjeç, e cila dyshohet se vuan nga probleme të shëndetit mendor. Ajo po hetohet në gjendje të lirë me akuzën e heqjes së paligjshme të lirisë e mbetur në tentativë. Ngjarja u bë publike më 15 shtator në rrugën e barrikadave në Tiranë. Si shihet në këto pamje, 57 vjeçaria hyn në një market dhe merr në krah fëmijën 2 vjeçar dhe më pas del jashtë. Pamje tregon një person tjetër që e ndjek nga pas dhe pak sekonda më vonë fëmija rikthehet në market. Në lidhje me këtë rast, policia ka marrë edhe dëshmitë të punonjësve të marketit, që pohuan se gruaja shfaqi probleme të shëndetit mendor gjatë komunikimit me ta.